se si ne mendojmë që duhet në zgjedhje, ka pasur një efekt shumë pozitiv në opinionin publik. Do të jemi të qartë për një gjë. Elektorati i Sali Berishës është elektorat, po themi, ai më radikal, po themi, dhe personal, është elektorati do votojë për Partinë Demokratike. Tu çështja është çfarë do bëhet me pjesën tjetër të elektoratit. Çfarë do bëhet me elektoratin gri, çfarë do bëhet me ata të djathtë që nuk dalin në zgjedhje. Minimumi i votuesve të djathtë, opozitar që nuk kanë dalë zgjedhje është 150.000, 160.000. Maksimumi ka qenë 300 ca mijë në vitin 2017. Kam përshtypjen që ky numër është rritur. Sepse dështimet e 6 marsit, 14 majit, dhe gjithë piruetat që pëndodhin brenda PD-s, gjithë bashkimet mekanike të pamoralshme me Bardhin, me Gjekmakën, me këta që s'po merr vesh i parë dytë çao bëhet, gjithë ky bashkim interesa është të rëndomta për një karrige deputeti, patjetër që do ta ulni Partinë Demokratike. Dyta, kemi thënë gjë. Pse njerëzit në 2021 kërkonin largimin e Zotit Basha dhe leadershipit të partisë? Që në fakt leadershipi ishin po këta, apo? Sepse kishte humbur 4 pas zgjedhje. Tani sot jemi 2 humbje zgjedhjesh me Zotin Berisha në krye. Ju mendoni se do rritet numri i votave mas humbjeve apo do bjerë? Po patjetër do bjerë, sepse çështja e besimit. Partia Demokratike vjen tjetër do marrë rezultat më të keq se 14 maj. Zoti Berisha, mos harrojmë që ka humbur të gjithë bastionet që ka pasur në veri. Ka humbur Tropojën, ka humbur Kuksin, ka humbur Dibrën, ka humbur Shkodrën, ka humbur Lezhën. Dhe jo me shifra të parënsishme. Ka humbur Shkodra me 10 a 12.000 vota. 12.000. E kupton çfarë thotë humbur Shkodra me 12.000? Këta duhet të jetë të zhdu, jo ditë në balkon. Po duhet ta mbyllë balkonin me çepën para mos ditë nga shtëpia. Do të mbyllen shtëpi mos ditë nga shtëpia se do të vinte tur për atë rezultat Shkodër që mori Bars Bahia. Për atë rezultat që mori Tropoj në shtëpinë e vet, në zonën e tij. Për atë rezultat që morën Kukës minus 5500 vota. Ky është refuzim ndaj Zotit Berisha dhe kandidatit të tij. Dhe mënyrën si e zgjedhur kandidati i tij. Dhe mënyrën si e zgjedhur Bars Bahia. Dhe mënyrën si kanë qeverisë Bashkinë e Shkodrës kur e fituan vitin 2015 mbrapa. Për mënyrën si doqë mandatet. Po këta njerëz. Si mund të shkonin po këta njerëz si doqën mandatet dhe lëshuan bashkitë tavolinë vitin 2019, tëri kandidonin prap. A e ditë i arpër çdo thotë fitosh në përmet si që kandon 2015, apo Mallakasër, apo Pogradec, apo Selenis, apo Devol. Dhe që për? Unë kam qenë vetë drejtues politik. Kujto se ka qenë e kollajshme fitora në Selenis 2015, në Lumën e Vlorës, që për 2019, shkon nga Zmend Bardhi, thotë, hame s'ka problem, s'do hyjmë prap 2023. Me këtë tallin ta. Si e thua ti një strukturë e partije, si e thua ti qytetarëve që dhanë të besim në një zonë të vështirë, që patjetër që kanë avantazhe majta, nuk ka problem që lam bashkinë tavolinë se fitojnë para perës tjetër. Ta janë të papërgjeshëm. Dhe këta nuk përfaqësojnë demokratët. Ta përfaqësojnë veten e tyre. Këta që rrinë poshtë balkonit nuk përfaqësojnë opinionin publik. Janë i thartë Sali Berishës dhe janë në të drejtën e tyre të adurojnë Sali Berishën. Edhe 10 vet apo të ngelen.